përpondodhë çiftit Donald Beatrix. Beatrix ditën e sotme është ngritur e revoltuar nga gjumi dhe ka bërë një bisedë jo fort të këndshme me Donaldin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo është shprehur e revoltuar për shumë situata të ndodhura në shtëpi, e sidomos në marrëdhënien mes tyre. Ajo shpreh gjithashtu shumë e indignuar nga sjellja e Donaldit këto ditët e fundit, duke qenë se ai ka filluar të largohet nga Beatrixi. Ajo gjithashtu thotë se Donaldi duket sikur po e përdor Beatrixin për lojë, madje e pyet shumë sinqerisht: "Çfarë jam unë për ty? Një lojë? Çfarë është ajo që ti realisht ke me mua?" Ndërkohë Donaldi thjesht e ka parë vështruar dhe nuk ka kthyer asnjë përgjigje. Vetëm e ka dëgjuar mënyrën se çfarë Beatrixi ka dashur të thotë. Siç duket, marrëdhënia mes tyre nuk është më si në fillim dhe kjo vjet e redukshëm nga të gjithë banorët. Donaldi dhe Beatrixi kanë kohë që janë distancuar nga njëri tjetri.